Veç Hollandës, edhe Britania e Madhe shprehapur qëndrimin e saj kundër dhënies së statusit të vendit kandidat Shqipërisë. Në një konferencë për mediat pas përfundimit të samitit të liderëve të Bashkimit Evropian në Bruksel, kryeministri britanik David Cameron e bëri të qartë se Londra është kundër këtij vendimi, pasi gjykon se Shqipëria duhet bëjë ende hapa përpara duke nënkuptuar mbas edhe refuzimin britanik në qershor. Zoti kryeministër, do doja të dija se cili është qëndrimi juaj që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat. Parlamenti holandez ka votuar kundër propozimit të Komisionit Evropian. A do ta mbështesë Britania e Madhe Shqipërinë si një vend kandidat? The notion of Albania as a candidate country. First of all, on Albania, we are not currently supporting a move to candidate status. Pikë së pari për Shqipërinë. Aktualisht, ne nuk e mbështesim vendimin për të marrë statusin kandidat. Duhet ta keni parasysh se në BE ka shumë hapa përpara se të bëhesh vend anëtar. Unë kam takuar kryeministrin e Shqipërisë, i cili po bën mjaft përpjekje për të bërë reforma në vendin e tij, por mendoj se ka ende hapa të tjerë që duhet ndërmarr para se të merret vendimi për statusin kandidat. Mendoj se duhet i përdorim këto hapa për të inkurajuar vendet aspirante që të zbatojnë masat kundër korrupsionit, krimit të organizuar, masën në favor të praktikave të drejta ligjore dhe sundimin e ligjit. Siç e thash, kjo është një mundësi. Pra procesi anëtarësimit në BE mund të jetë një politikë shumë e mirë zhvillimi dhe duhet të sigurohemi që kjo do të aplikohet edhe në rastin e Shqipërisë. Unë mbetem në favor të zgjerimit të BE-s, që ka qenë një politikë e suksesshme, por ndërsa shohim drejta mes qartësisht nuk dua që të përsëriten lëvizjet e mëdha të popullsisë që kemi parë në të kaluarën. Ndaj duhet të mësojmë nga leksionet e historisë. Britania e Madhe ka qenë më parë një nga përkrasit më të fortë të zgjerimit të Bashkimit Evropian, veçanërisht në Europën Lindore. Por sipas kryeministrit britanik duhen evituar të përsëriten gabimet e së kaluarës që janë bërë me vende të tjera gjatë procesit të zgjerimit. Vetëm 4 ditë më parë, në 17 dhjetor, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian vendosën të shtyjnë për në qershor 2014 vendimin për t'i dhënë Shqipërisë statusin kandidat, duke vënë theksin tek funksionimi i shtetit të së drejtës dhe dialogu politik me zhurancë opozitë, megjithse vlerësuan progresin e deritanishëm.